Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Rama biznesmenëve merrni një punëtor nga Pakistani dhe Bangladeshi për 7 ditë vinë. Kryeministri Edi Rama zhvilloi një drekpune në një nga agroturizmat në Shijak me disa nga biznesmenët e zonës. Ankesës së tyre për çështjen e mungesës së punëtorëve në tregu vendas, Rama ju përgjigj se tashmë është hapur rruga për të marrë edhe punëtor të huaj. Ndër të tjera, Rama u shpre se nëse merr mandatin e tretë, do të vijojnë me rritjen e pagës minimale. Edi Rama: kemi kryer lehtësi maksimal për marrjen e punëtorëve nga jashtë, nga Pakistani, Bangladeshi, Filipinet, dhe për pagat që ju jepni, mendoj se janë më se të kënaqur. Dhe nuk ka histori konsulatash me vizë elektronike në 7 ditë aplikim dhe mund të marrësh punëtorin. Ka shumë që e kanë bërë dhe janë të kënaqur. Është një sistem i thjeshtë, është një investim i vogël në fillim, por se ushqimin e jepni këtu, do më thënë veç pagës, kanë edhe ushqimin. Ne do të rrisim pagën minimale në 4 vitet që vinë, se është duke u rritur, por e ulët është me thënë të drejtën. Gjithë bota ka ardhur te kjo kohë, po të shohë shtetet turistike që kemi afër, kanë punëtor të huaj plot, po këtu ka mundësi të fusësh edhe në punë të tjera. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.